Një grup prej 20 CEO të bizneseve turistike nga Gjermania kanë mbritur në qytetin e Gjirokastrës në kuadër të një turi familjarizues 5 ditor në Shqipëri, të ftuar nga Happy Tours Group. Përfaqësuesit e kompanive gjermane po njihen nga afër me produktin turistik shqiptar, duke eksploruar natyrën, gastronominë dhe trashëgiminë kulturore që ofron vendi ynë. Grupi u mirëprit në Gjirokastër nga kryetari i bashkisë Flamur Golemi, i cili vlerësoi interesin e drejtuesve të turizmit gjerman për destinacionin dhe theksoi rëndësinë e bashkëpunimeve të tilla për zhvillimin e turizmit lokal. Well, the visit for visiting Albania is that every one of our group is working in a travel agency. Ne jemi në Shqipëri si grup dhe ajo që duam është të japim informacion më të mirë për vendin tuaj klientëve tanë. Të gjithë njerëzit po pyesin për Shqipërinë sepse sinqerisht është shumë tërheqëse të vish këtu dhe besoj është bërë një punë shumë e mirë që e tregon Shqipërinë si destinacion në Maps dhe ajo që na bën më shumë përshtypje është se shqiptarët janë shumë mikpritës dhe të dashur. Ne kemi fatin që kemi me vete njeriun i cili ka kontaktuar një prej më të mirëve, Regina Group, e cila po krijon mundësi bashkëpunimi me shumë hotele për turizmin gjithvjetor në Shqipëri. Takimi me kryetarin e bashkisë së Gjirokastrës ishte mbreslënës. Impression is so positive. You have such a nice landscape here. You have a good hotel structure. Ne jemi vërtet të mahnitur me Shqipërinë. Ju keni gjithçka, keni hotele shumë të mira, keni ushqim shumë të mirë dhe qëllimi jonë është t'ju sjellim sa më shumë klientë të mundemi. Prandaj kemi krijuar kontakte me agjensinë Happy Tour, e cila na solli këtu dhe sigurisht me gjithë kolegët e tjerë dhe agjensitë që po punojnë për këtë gjë. Ju keni shumë atraksione për të vizituar edhe tani në dimër. Kështu që ajo që mendojmë është se duhet të bëhen bashkë të gjitha hotelet dhe të përpiqen të mbajnë hapur derën edhe tani në dimër. Takimi me Flamur Golemi na dha respektin dhe mundësinë për të njohur edhe më shumë Gjirokastrën. Një ndër kompanitë kryesore shqiptare që po kontribuon në këtë proces është Regina Group, një nga partnerët më aktiv të operatorëve të huaj në vend. Regina Group ka nënshkruar tashmë kontratat për sezonin turistik 2026 dhe po zhvilluar negociata me shumë struktura akomoduese në jug të vendit me qëllim sigurimin e kontratave të garancisë dhe ofertave konkurruese për tregun gjerman. Drejtuesit e kompanisë theksojnë se qëllimi kryesor është të sigurohen çmime të qëndrueshme dhe rezervime të garantuara për një periudhë 120 deri në 180 ditë, duke ofruar përfitime afatgjata për bizneset vendase dhe një prezencë të qëndrueshme turistësh gjatë gjithë vitit. Në këtë kontekst, operatori gjerman Rysen, që ka nisur operimin në Shqipëri në vitin 2025, do të vazhdoi bashkëpunimin me Regina Group në bazë të kontratave të garancisë për sezonin veror 2026, duke sjellë një fluks të qëndrueshëm turistësh nga tregu gjerman. Këto zhvillime e pozicionojnë Shqipërinë dhe veçanërisht Gjirokastrën si një destinacion gjithnjë më të kërkuar në hartën turistike europiane, ndërsa Regina Group po luan një rol kyç në forcimin e këtij imazhi dhe ndërtimin e partneriteteve strategjike për të ardhmen e turizmit shqiptar.